Ndonë se gjyqin nda ish zyrtarit të FBI po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, një përplasje e fort po ndodhe dhe në Tiran, pasi opozita e ka kthyer çështjen e Charles McGonigal në kalbeteje të akuzave ndaj kryeministrit Edi Rama. Por raportimet më të fundit që vijnë për Te Atlantikut nga giganti mediatik New York Times vendosin në dyshim të fort implikimin e Charles McGonigal me oligarkun rus Oleg Deripaska. Media prestigjioze amerikane, referuar procesit të deritanishëm që po zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, shkruan se nuk ka asnjë tregues të fortë që të provojë fajsinë e McGonigal dhe lidhjen me oligarkun rus në kohën kur ai ishte shefi i sektorit të kundërzbulimit në FBI. Ndërkohë, referuar akuzës së dytë ndaj McGonigal për korruptim të tij nga ish oficeri i shërbimeve sekrete Agroneza për llogaritë të kryeministrit Edi Rama, New York Times nënvizon se në akuzë flitet vetëm për mos deklarim të ardhurave. Ish agenti i lartë i FBI-s Charles McGonigal është akuzuar për shkelje të sankcioneve të SBA-s për shkak se ka ndihmuar oligarkun rus Deripaska me qëllim që të hiqet nga lista e biznesmenve të sankcionuar nga qeveria e Shteteve të Bashkuara, si dhe marrjen e 225.000 dollarëve nga shqiptaro amerikani Agroneza. Për akuzat e ngritura në adresë të tij, McGonigal u paraqit në gjykat duke u vetë deklaruar i pafajshëm. Ai u arrestua pak ditë më parë, sapo mbriti në aeroportin e New Yorkut.